Çuna e çuna, pse po tallesh? E, se kuptova çuna. Se mora vesh Allah. Po ça fute e vlla, s'fute mu tani ti tallesh me mu, rrezikova të shputën thikën, tani ti thua Po ça bën shaka vlla, bën shaka. Do me mul mu gjërat reale që janë. Po jo vlla. S'më pëlqen tallesh, unë desha nga thikën ky thot. Marr policinë, s'pun kam me policinë Picasso, ça thua vlla? Ça policie thu ti vlla? S'pun kam me policinë vlla? Ça policie vlla? Ça u bëra unë? Po le tallen e çuna, kur ndodhin këto raste reale, Këto janë gjëra që ndodhin reale, ti s'ta pret mendja kur ndodh. Unë e kapa, më pa zoti. Më dha zoti forca çuna e kapa. Rrezikova, me thënë drejt sa ishte gjithë ai pe, gjithë ai mashkull 2 metra nga 2 metra i gjatë vlla. A piko kë kë po pi shumë vlla. Pi mbjes drek dark vlla. Pi shumë po. Pi shumë unë. Ju që bëni si gango këtu. Hajde provoje një herë ti aty të kishe marrë ty telefonin do dhisje në breg. Mos na bëni tani ju per per na lini rahat Allah. Vetëm për gjykuar jeni ju. Direkt parët. Ai me thikë në dorë ky më thot mua në lagje të rrezikshme. Ika vlla na lini rahat. Ça s'po shaj njeri as. Ça pse të doli e vlla, s'po të marr vesh e çuna. S'po u kuptoj e çuna. Sa veta, po njëherë je vlla, më vodhi telefoni, po ishte gjithë ai iku me vrap, e kapa me vrap. E hodha në tokë, u përlesha 5 minuta. U përlesha, o vlla, si filma, o vlla. O çuna, ju që po pyesni ja t'ua shpjegoj. Kush i ka parë filmat me japonez, me amerikan kur zbarkuan në Japoni? Amerikanët që përlesheshin me japonezin me mundje kush i ngulte thikën i pari. Përleshje fizike o vlla. Ma mori nga dora iku me vrap. Ore Lungo, lushnjari nuk dëgjoi ti kur të thosh Luiz rri mirë se do të grin ti andej. Ça është Allah s'të marrë, ça po thua Allah? O Vlora s'po të kuptoj Allah. 5 minuta jo po 2 minuta përleshje. Unë me atë, me duar, me ke me duar, 2 minuta. Përleshje fuqishme. Më kuptoni e çuna. O çuna, duhet falenderoj Duhet falenderoj këta çunat e Vlorës të qypit kalit, falemnderit shumë që morë telefon dhe O çuna, përshëndet çunat e qypit kalit, falemnderit shumë çuna që morë telefon dhe u kujdesët për Lungon. Edhe Aqifin. Faleminderit shumë çuna. Aspetta, mira. Mi hanno rubato amico il telefono con coltello. Coltello, aquí, aquí, aquí nella via La Settima. Nella settima uno di dos metro mi ha rubato il telefono, ha corso, io l'ho preso, ho scappato. Mira, dammi un po'. O çuna, shikon nxori biçakun ky vlla. M'ha rubato? Amico, dammi Kjo Ehi, alla se kjo rrohet. Nella settima. Mira, mira, mi ha morso. O çuna nxori biçakun ky. Bene. Bravo, sì, uno, uno, sì. Tu conosce? Pezzo di merda, dove ta kapi ma çuna? E njef ky, tu conosci la settima? Però te spiego amico, mira, escúchami, io sto camminando, mira, Matarlo. però escúchami, io sto camminando così e lui arriva, mi prende il telefono e corre e io corro, corro, mi scusi? Lo prendo, lui ha preso il coltello. La police. Ah, però ti sto spiegando, vabbè, ciao, ci vediamo. Ciao amico, grazie. Mañana. Sì. Salve, mira, mi rubarono nella settima. Me ne ha preso il telefono, io cammino, mi prende il telefono, corre, io corro, lo prendo, prende il coltello e io lo prendo aquí. Pero no lo alcanzó a llevar, no lo alcanzó a quitar. Mi ha rubato la borsa, fa tutto, documento, però ho preso, io dopo l'ho preso, l'ho buttato giù, ho preso tutto. Grazie a Dio, Si acá no se puede andar así. non lo sapevo. Acá no se puede andar así. Te estoy diciendo. Que cuidado porque ellos, ellos, ellos andan Eh, lo so, però, mira, mi ha morso, mira. Esa onda anda enfusilada. Esto hay que guardarlo. TikTok, sono i TikTok. Pero hay que guardarlo. Ma chi? Però io, Prego, lui prego. mi ha preso il telefono, ancora io l'ho preso. Acá no se puede andar Sì, así. lo so. Sono stato fortunato. Ves allá, aquel lado. Settima, la settima. Muy pericolosa ja. Stavo prendendo una pizza Es que así no. e ora sto attento. Eh, No, come? auxiliar de enfermería. Viene con él? Ma è, Es conocido. ¿De dónde? però, De lejos. però este non, Ese no venía con él. non si infetta. Ma, ma ha morso coi denti, coi denti. Ah, forma de dientes. Sì. Non è che devo andare in ospedale, eh, si infiamma, no. Sicuro devo andare. Infecta. Infetta? Devo andare in ospedale. Sí. Mañana ora. Mañana. Ma è sicuro che si infetta? Es el pollo. Io ho messo iodio, iodio. Ese sí. Gracias. Che fortuna. El alba. Bandido. Po këta nga erdhën këtu Allah na nxin jetën dhe këta Allah. Ciao amico. Mañana cash money. Sì amico mi, mi aiuta tu a trovare esto. Mañana venimos. Andiamo a cercare quello. O çuna ky paska paska ko burri ky vlla. Ky shoku im. Do vem ta gjejmë atë nesër thot. Kam kalu pa në unë po pej kastili se është policia ky thot. Unë po bëja roli si budalla aty se erdhën këta me motor. Më vodhën e vlla, desh futën thikën. Desh futën thikën, o çuna. Më shkruaj. Po i shkruan njeri këtu çuna, prandaj po flasa vlla. Ore para si budall nga policat aty se na nxin jetën, do të kem Se desh, ku ndalluan li. Ua, ja sekonda çuna. Bo, bo qa bëhet a çuna. Ere vlla qa bëm, më pa zoti i lartë vlla. Desha nga thikën vlla. Ah, E hodha në tokë vlla. Më erdhi njeri mori telefonin, ishte 1 metr, 2 metra vlla. E hodha në tokun e kapa me vrap vlla, pasam qenë i fortë unë, vlla. Kam bërë përleshje atje. Po i ka të birja piste e qifje vlla te rrugë e keqe atje, një rrugë e qelbur vlla. Ha? Po ku dia gjë unë vlla që do ndodhte ki? Po ku e dia ta kam vllare, ku dia gjë vlla. Edhe shpëtova bukur se djo të fortën vlla. Më mori telefonin e kapa në vrapun. E kapa në vrapun. Pastaj e o vlla, nxori thikën ai e kapa i kapa dorën vlla i rrëzova thikën. Me e kap u përleshëm si aty si në Japoni me amerikan vlla. 3 minuta përleshje, mezi e hodha në tokë o vlla ishte shumë i fuqishëm. Pastaj më kapi bishtin e çantës, rripin e çantës, mori çantën, më la telefonin, bo, bo, ty m'iku zari mua. M'iku zari se kisha pashaportën, t'ja ka fut O vlla, ja kam fut, ja futa me grushta, me shkelma atje, e lash atje, ika vlla. Bë, gjitha i vlla, ishte 2 metra. Gjitha i pello. Unë dal mere. Po dola të blej cigare, Allah, se u stresova. Po iki shpi, Allah. Ure, the mirë ti që kur më the një muhabet, se ku e dëgjova unë një vend që i futën thikën njerit. Po, po, nuk e te ty e dëgjova unë. I, e, ha, hajde vlla, ciao, ciao, ciao. Ha. O çuna, hiqe ti këtë vlla. Lik se heq unë këtë miun, ky që kam mbetur rind. Ik ti vlla, ik ti, ik ti alfa, ik vilullinj andeje, pallosh. Nikolin thot për famë, thot ky tjetri. Ore ç'janë këta budallinj kështu, e dal ça thot ky? Nikolin thot për famë, thot. Ua, ça budallinj shka. Ata e pan 1000 veta live aty që mori Unë jam qarë këtu, jam jam bërë copa nga krahët e nga kem. Ai thotë e bën për famë, kupton ça njerëz ka Allah. Ça janë këta njerëz negativa kështu e çuna. Po me kem nga tron mu atje. S'ne unë për famë, unë s'kam nevojë për famë të vjedhi tjetri Allah. I kërë në lerat, ti fut një makaron tani unë. Me qep të mbledh mendjen. Më pa zoti lart jeta është e bukur. Po i ka shpi Allah që i ka Allah. Po dola të blija cigare Allah. Ure dhe ti mirë thuj për famë. I ke pas ki kujdes tot. Po tani e rregulloj unë se tani i fut marr një thik, të marr një hanxhar unë t'i ve para 7 veta jo një. Të vin jo 4 po 6, hajde këtu po i pres. Hajde një këtu të marr një hanxhar nesër unë po s'ka të vin. Po si vajta mua atje ku janë me thika, të dalin me thika. Të vinë jo 4 po 6 vlla, vetëm e kobure më ndalojnë mua ata, aty dorëzohem unë. Gracias amigo. Ça thot ky vlla? I ke mbrapa thot. Bëj shaka unë o çuna o trota e drin po bëj çik shaka vlla merr tani po bëj çik shaka vlla o çuna faleminderit gjithëve që që domethënë nuk ofendoj këtu dhe ju që besoni dhe faleminderit çuna për suportin kaq kisha unë. Më pas zoti lart i themi faleminderit ti si je fierak pse gënjen fierakët s'kan këtë theks thot ky jam fshatar unë vlla unë jam fshatar fieri vlla në rregull e do kështu ti. Unë s'jam fierak vlla, jam fierak nga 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 fshati. Në rregull vlla, apo nuk quhet nga fshati, ti je fierak vlla? Ty të quhet je nga qyteti si, më quhet nga fshati apo jo? Tani ti thua që je më fierak se mua apo jo? Si te? Unë kam 500 vjet në Topojë vlla, gjyshi im. Tani ti sa ke vlla ti që thua s'je fierak. Gjyshi im ka qenë 1500-ën, 1550-ën në Topojë, në Seman. Tani ti je fierak, po shikoje mirë dokumentat komu se mo je ardhur nga në qytet tjetër vlla. Nga Beratia, nga nuk e di nga nga jug, nga veriu, a di gjë unë. Po çuna na bëni follow sa më shumë valla. Në Topoj nuk i bie Fier, i bie Topoj, a në rregull. I bie Topoj, ke të drejtë. Po Topoj nuk e ka Fier, domethënë është qytet më vete. Na bëni follow sa më shumë çuna. Domethënë Topoja është qytet më vete valla? Topoj Qerim, nuk e ka Fieri Topojën? A në rregull. Po mirë ta kam bërë. Ik tjere. Ë, erdhi ky mbeturina. Erdhi ky. Ik tjere mbeturinë. Se ti vetë di shkush privati, ik marr barbon. Topoja që nga qytet më vete.